Michigani dhe Louisiana janë ndër shtetet që po lehtësojnë kufizimet ndaj COVID-19 në mbar vendin. Të dy shtetet kanë lejuar shtimin e numrit të njerëzve që lejohen në restorante dhe biznese të tjera dhe po lejojnë gjithashtu grumbullime më të mëdha brenda dhe jashtë. Rritja e kapacitetit të lejuar përmes këtij urdhri do të vazhdojë të na lejojë të mbrojmë shëndetin publik ndërsa ndjekim me kujdes variantet e reja dhe marrim parasysh të dhënat e shkencës. Në Texas, guvernatori Greg Abbott po heq detyrimin për të mbajtur maska, duke bërë atë shtetin më të madh në Shtetet e Bashkuara që i jep fund këtij urdhri që ka për qëllim parandalimin e përhapjes koronavirusit. Effective next Wednesday, all businesses. Duke filluar të mërkurën tjetër, të gjitha bizneset e çdo lloji lejohet të hapen plotësisht. Këtu përfshihet çdo lloj entiteti në Texas. Gjithashtu, un po i jap fund detyrimit për mbajtjen e maskës në të gjithë vendin. Pronarët e dyqaneve, restoranteve dhe klientët në Texas kanë reagime të ndryshme. Jemi shumë të gëzuar, thot Elizabeth Ware. Unë do të vazhdoj të kërkoj që të gjithë klientët të mbajnë maskë. Nëse vendosin të mos e vënë ose të kundërshtojnë, do të kërkoj me shumë mirësjellje që të largohen. Do të vazhdoj të mbaj shenjën për të kërkuar maskën dhe të shpresoj që njerëzit do ta respektojnë. A do të ndaloj dikë të hyjë nëse nuk ka maskë? Jo, por unë vetë do të qëndroj larg tyre. Presidenti Joe Biden ka paralajmëruar kundërheqjes së urdhrit për mbajtjen e maskave në këtë periudhë. Mendoj se është gabim i madh. Shpresoj se tani të gjithë e kanë kuptuar se këto maska sollin ndryshimin e situatës. Ne jemi shumë pranë momentit për ta mposhtur këtë sëmundje. Dhe gjëja e fundit që na duhet tani është mendësia e vjetruar se gjithçka është në rregull, të heqim maskat dhe të mos i përdorim më. Maskat kanë ende rëndësi. Forget it. It still matters. Guvernatori Mississippi mendoi se duhet të besojmë amerikanëve, jo të fyejm ata. Ndërkohë zyrtarja e lartë shëndetësore në qendrat për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve tha se vendi po hyn në disa javë kritike. Tre muajt e ardhshëm janë shumë të rëndësishëm, po ju kërkoj të mendoni thellë për të mbrojtur shëndetin e vendit tonë dhe për të mbrojtur të dashurit tuaj. Pavarësisht nëse maskat janë të detyrueshme ose jo, si individ dhe si komunitete, ne ende mund të ndërmarrim veprimet e duhura për shëndetin publik për të mbrojtur veten dhe të tjerët. Ajo tha se ndërsa rastet në vend po ulen, po shfaqen variante të reja të Covidit që mund të sprapsin sukseset e arritura ndërsa shtetet ndërmarrin hapa për të kthyer në normalitet.